Bana ne yapması? Parader tarzı imit pismullisis, dene beşim kongre tahirbiyiz. Ay, hoş bergim tara. Gjermani. I bojnë fola. Zotë i dhosh për e setë, pasi të zëmër. Besër pasi, e. Inshallah për gëzime i vim gjithë. Baba këtu e pasi zeqe. Ta shumë gjithë këtu i falenderoj. Që për nënguhesh në këta mullë dhe mos më nënguhesh. Inshallah për mija vim e dhe im gjithë mërë. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye.